Ju përshëndes ndërua të leqikos, të televizorin shqiptare të Amerikës, ku do që në ndiqni. Sot të ftuarin e kam një personi cili i ka qenë i ftuar në emisionin Dhimbje Lodhë dhe Shpresë, por para se të ndashim ka emisioni i parë, a i ka premtuar se do tjetë përsëri pjesë e këtë emisioni, por këtë radhë me një libër. Pra, kemi të ftuar zotin Gasper Gasperi, i cili ka shkëdu librin Parajsa në shtetin Pazot. Dhimbje, Lodhë dhe Shpresë është një emision që ju është kushtuar shtresave të përndjekura të shoqërisë shqiptare, të cilat kanë qenë të burgosur, kanë qenë të vrarë, përsekutuar nga regjimi komunist dhe mbas viteve 90 kanë fituar lirinë. Ata i lutën Zotit dhe falenderojnë atë që kanë dalë gjallë nga ajferë komunist dhe në proceset demokratike për 20 ca vjet kanë dhënë dhe vazhdojnë të japin kontributin e tyre në gjitha fushat e jetës. Një nga këta është dhe Zoti Gasper Gasper, i cili me librin e ti mendoj se ka sjell një kontribut rrallë. Zoti Gasper, mirë se ke ardhur. Gani mirë se u gjej, edhe rrallë parë, të gjitha falënderimet, hymnë dhe neret, Zotit para gjithë kujt tjetër. Unë nuk pretendoj që të jem një shkrimtar i klasit, ose një gjuhtar i shquar, por qëllimi i librit ka qenë gjithmonë për të thënë me realitet ato çfarë kam pa, çfarë kam jetua, çfarë kam provua unë, shokët e mi që kanë qenë pjesa më e madhe edhe më të mirë se unë, edhe më të vujtur se unë. Zakonisht jam mënuar gjatë jetës të thëmë gjithmonë vërtetën edhe shumë herë, sidomos në atë sistem e vërteta paguhej, si thot popullë me lkurë. Por duhesh më tepër me kenë i fije përjetua hipokrit. Nuk duhet të thëmë se ishte komi shqiptar hipokrit, po ishte sistemi atil që e detyroi atë kom që edhe ato vlerat mira, shkelqyra që i kishim për t'ja hekur që së ndonë të mora hatë. Leksiku im që kam përdorë në liber nuk i takon një krahine apo një zonet. Unë aty e kam fillu burgun në spaqë. Kam qëndru i vite gjysë, jam rridenu, kam shku në Burrel, bëm pjesën e male. Aty kam patur gjithë Shqiprinë. Edhe zakonisht njerëzit i kam darë në dy klasa, pozitiv, negativ. Edhe folmja ime është sa shkodranëse, Shqipërisë mesme dhe e jugut. Ato fjalë që më shkojnë, duke në damla, të kanëshme, por, ai sa kuptoj unë, them një diçka tjetër për gjuhën Shqipe, për gjuhën që gjuhën e njësume që është bota 50 vjetë, është diçka gjuhë politike që si gjitha proceset tjera u influencua nga qeveria. Atë gjuhën duhet venë dorë, burrat kompetent, të klasi si që ishte Fishta, i Malli Qabe, Kadareja, që fatkeqësisht aktualisht nuk shihen ato burra, por Shqipëria i ka pas edhe do t'i ketë. Ata u takon të bëjnë ato përmirësime, ato lmime, ato fërkime që do në gjuha për ta rregulluar. Zoti Gasper, çfarë vendi zëfeja në një komp? Dhe me ne Shqiptarë që çuditshme, Zoti na ka braktisur apo ne kemi braktisur Zotin për shumë kohë? Gani, i herë gjithë kush duhet ta ketë qartë se Shqipëria ka një fatë se është me tre kombet e parat e Europës me grekt, ne dhe italianët që shpali vuri kambe një pari në këto vene dhe një liri. Pra, jemi kristianizu para Gjermanve, Polakve, Francezve, Spanjolve, Anglezve, rrëth 1000 vjetë për para, dhe si pasoj jemi 1000 vjetë për para në qytetrim. Ndollë një diçka, këte janë procese historike, që dihen janë shkrume, kemi lavdi dhe krenari, se një nga shenjtit më të parë, Konstantinin e Madh, që e bëni fe zyrtare kristianizmin, ashtë nga Nishi, nga Iliria. Shenjeronimi, një nga përfaqësuesit
e famshëm të humanizmit kishtar dhe të humanizmit europian e kemi nga Stridoni i Iliris. Shen Albani i famshëm, cili vizion gjermanët barbarët asaj kohë, edhe Gjermania ne adin për nërën e. Gjergj Kastrioti i mall, mbrojtësi i civilizimit europian, që thëu disa herë Osmanet dhe mbrojti e Europën nga pushtimi Osman Perëndoria me fuqishme e kohës, është shqiptar dhe vetë Sultan Murat i dytë shprehet që në kjovë se nuk dhëtë ishte Skënderbeu, unë dhëtë aveja qalmen paps në Vatikan. Kena Nën Terezën e famshme, që e një marë bota, gruën nobliste dhe humanisten e jashtëzakonshme, sa presidenti Reagan kur jepte çmimin qytetarën derit, thot e kam prënerët lili këpust e sajna. Kena një plejat tjetër prap të famshme me atë Gjergj Fishtin, që përfaqëson Shqipërinë në konferenca ndërkombëtare për pavarësi, dhe është farktus i mardhanjeve amerikano-shqiptare dhe përfaqësues Kongresin e Manastirit Gjuhës Shqipe. Kemi Zef Plumin që kam pas fatin të ri me Tanburg, shkruesin e letrave shqiptare dhe një psikoanalist të shkëlqyeshëm. Dam Lush Gjergjin, autobiografin e Nën Terezës dhe shkruesin e letra letrave shqiptare. Pra, Zoti nuk e ka braktis kur Shqiprin, por ka pas raste që ne jemi larguar më shumë për rrethonat nënshme historike dhe ajo gafa dhe turpi më i mallishte që bame në kohën e komunizmit duke e bën veten si shtetin e pas Zot, duke e quajt fen opium për poplin dhe duke menua se rëzu me Zotin dhe Zot bëmë në vërhojgjën dhe fitume për në vramë vetë vetën. Edhe duhet menua kur se Zotin a ka praktis, por jemi popull i Biblës dhe i Zotit me këto pak gjona prova që përsëri ta unë, kupton, me këto personalitete që ne i ka zili Europa dhe bota. Cili është komenti juaj për vitin 1967, kur regjimi komunist jo vetëm që ndaloi fen, por persekutovi gjithë klerikët shqiptar. Vrasje kombëtare, shkatrim, rënim, prishje moralit dhe futja drejt kalepit dekadencës shoqërisë shqiptare. Faleminderit. Zoti Gasper, juve në Burg keni rënë në moshë të re, dhe kur keni shkuar aty, keni gjetur edhe bashk adetarë të tjerë cilët janë dënuar nga regjimi komunist. A kam pasur ata influencë në formimin tuaj moral dhe edukativ, në formimin tuaj në përgjithsi për jetën, dhe në veçanti për formimin tuaj për botë kuptimin e një Shqipërie të lirë? Shumë, zotë Ngani, se Burgu, pjesa e male, në kohën kur kam rënë në 77-ën, kanë qenë persona pozitivë, po ka pasur edhe prej atyre i pjesi si ka duru dhunën, ashpërsinë e Burgut, dhe ndoshta ishin bërë qik negativë, dhe më varej me cilin grup dhe shkosh. Po unë për fatë, kam pas shok, ata persona që i vërtet ishin përsekutuar, po me moral shumë të lartë, që krijuan tek unë optimizmin, që shpejti liria vjen, komunizmi është në shkatërim, dhe sepse komunizmi është dhunë dhe dhunë mbyt vetë vetën, e ardhmi është e afërm, kjo të bëndë me këra, të bëndë të fluturonde, se ishte shpresa. E këta shok kanë qenë shok të jashtëzakonshëm, si Gjelal Koprenska, Irfan Vrioni, Eduard Vata, Ahmet Kolxhini, e me dhetra e dhetrat e tjerë, që për mua mbesin edukator, shok dhe vlezër, në tjetë ferrit, në tjetë vështirë.
Ju, si burgosur vazhdimisht, në përgjithësi keni pasur parasyve vdekjen. Si e keni kaluar, si keni përjetuar këtë situatë pasi vazhdimisht aty në burg i ke patur të rreziqe? Provokimet ishin të gjitha formave për të eliminuar njerëzit fizikisht, për t'i shkatruar mendrisht, psikologjikisht, por kryesisht ka qenë nime Zotit e para, sepse me çka më arritu në të kuptoj nga eksperiencë e jetës, kur kërkon nimin e ti, Zotit, sa do të vështira që ti e në vujtjet, ti e për forës për t'i kalua këto. Edhe së dyti, kanë qenë si që përsërita për para, këta shok t'i ashtë zakonshëm, me një moral të lartë, që nuk u bënd të syni me i fjalë, nuk të regonde në i veshtërësi ose në i pakalushmëri të këti ferri tjetës, pra Zoti dhe shok të mirë. Në libër, Zoti Gasper, ju keni shkruar edhe për korifejën e letrave shqiptare dhe botërore, do thosha për Zotin Kadare. Gani shkruaj me simpati për Kadaren dhe kam patur edhe reagime nga disa të klasave të përsekutume që pse jep kaq vlera Kadares kur ai ka shërbyer një regjimit komunist, ekstremist, stalinist. Mirë po, deri diku, se edhe se më ka çudit këto kritika, por të disa edhe më kanë çudit. Pse? Për një njeri ose intelektual me trunë të shnosht dhe një njeri fisnik, nuk duhet të habitet ndryshime që pëson një njeri njët, e sidomos kur janë për pozitiv. E asë ka për pëse mu që ditë në që ose fillimit e Kadarejës kanë qenë të një botë kuptimit majtë, se Kadareja maron edhe shkollën e mesme, edhe shkollën e naltë, në fillimin në Universitetin e Tiranës. Pre aty shkon të maja e marxizm-leninizmit, të realizmi socialist në Moskë, maron atje. Kthehet prapë i ri, një me i talent të jashtë zakonshëm, dhe po të shikosh me imësi, edhe në atë kohë veprën e Kadares, a janë është një thikë me dy tefa, edhe në atë kohë te për të vështirë. Me thëmë drejtën dhe realitetin, për mos me gënyu edhe unë që po flasë këtu, dhe që sot në liber e ngrej Kadaren, se duhet ngrej, se ka vlera. Në moshën 23-4 vjeqe, 5 vjeqe, kur isha në burg, isha armiku më i mali ti, sa e krasoja me në Vërhoxhën. Pse? Se më dukej se ishte një armë e fuqishme ndurët komunizmit, bile mund thëmë bombë atomike, që e mbronë të deri ku shkon ma, por realiteti nuk ishte ashtu. Tu e njoftë nga ditë anë ditë më mirë komunizmin, tu pasë si ata vrisni një një tjetrin, tu fillua që nga fillimet me Koçicodzin e me Radh Bedrispajun, Balukun, elitën tjetër, Mehmet Sheun, Kadriazbiun, qëfar do të bënd të ky burri letrave në qofë se dilë të hapun, asë si influencotet e sistemi për të arzuar asë gjë, por ata e kitë rujtë Zoti, kur t'i vinë të momenti, a e të rgoj vetën më mirë se gjithë tjertë, dhe po t'i e në gjithë shqiptarët sot dhe veprojnë si veprojnë Kadareja, Shqipëria do t'ishte në rrëshej këto 20 vjetë. Ata e vlerëson Perëndimi, e vlerëson Franca, e vlerëson Italia, e vlerëson Gjermania, Amerika dhe kusht dhe tjetër, kështu që smetet në të thomi për Kadarejen, t'ullim figurin e Kadarejes. Kadareja nuk kanë Zoti, por Kadareja është jashtë zakonëshëm dhe një nga figurat më të mlaja të kombit shqiptarë gjitha kohërave të letrave. Dhe ata që shajnë Kadaren, janë komunistat ekstremist të kalumes, janë komunistat e fshehur dhe janë ata që janë të verbërt. Zoti Gasper, çdo person kur shkruan për vendlindjen ka mbresa, kujtime, knajsi, edhe dhimbje. E ju keni shkrojtur për Gurzin, fshatin tuaj të lindjes. Cilat janë mbresat tuaja? Ashtë një fshat, jo pse kam lindur unë, po jashtë zakonshëm Shqipëri, në shtrirje të lumit matë nga Veriu dhe me detin Adriatik nga Perëndimi. Një fush e veçantë,
pjellore, një fshat që ka nxirrur intelektual që në kohën e Zogut me doktor, oficera të arsimum në vendet e superqytetnume të Europës, si në Austri, në Francë, në Itali. Ashtë një fshat që janë pushkatua 22 vetë dhe ba burg politik rreth 44 vetë e internuan të pelen e në lush 11 familje. Kështu që jam optimist që i takoj ati fshatit. Zoti Gasper, në librin tuaj, nëse jam i sakt, në faqet 160-161, juve shkruani për fshatin tuaj të lindjes Gurzi, shkruani për Nexhmi Hoxhën, po ashtu shkruani dhe për kishën e Shënohut të Laçit. Ashtë e vërtet, gani, mas i vendosa të vinë Shtetet e Bashkuarat Amerikës, moralizua e anër, ktheva në Shqipëri, u martova, mu desht punosha, isha i sforcum, Zotim nimoj, erdhat e demokracia, të modeli demokracisë botërore si që janë Shtetet e Bashkuarat Amerikës, kriova familje, Zoti përsërim falja dhe tre fëmijë, kriova qëtësin shpirtërore, disi u rehatova dhe ishte anër që të baje një vizit të i fshati dhe kryesisht në qëtësin e natës, në rësir edhe vërrezave të Gurzit, të atyre burrave që me 11 vetë ishin ekzekutu për para poplit me i terror të jashtë zakonshëm. Njëkosisht ku prehet dhe nana ime, edhe prifti ku unë jam pakzua. Kjo dëshirë moralizua dhe një dit i vetën shkoj në atë natë pranveret, vërrezat janë afër lumit matit, digjohi vetëm gurgullima e ujt aty kur rëtullohet, edhe shkoj të vorri nans, ullëm gjuj. E kujtoj, i kërkoj të falur, për ato që kishte bënë për mua gjithë jetën, dhe i përsëris një thanje të sajna që i më thoshte, birë, nana të lënë një porosi, duje Zotin mbi gjithçka tjetër dhe kur mos t'jesh e zeza e kuj. Sepse, edhe pse të kam djalë të vetën, në qovë se do në olë nërëshej, nana më mirë më së të kishte. I them nanë, këtë dy gjëra besoj se ti kam majtë. Me gjitha ta, ti ke pas të razime bolë, sa takimin e funit para se të vdise, më the, birë, unë si jam e zoja më të takoj, dhe përfundove jetën me djegjen zjarë. Largohem nga vorri nënë, shkoj të prifti Kosovare që më ka pakzua Luiz Gashi, i cili me Shtefen Kurtin dhe me Gjon Bizaken në vitin 1935 në protest, këta janë Kosovare të tre, në protest kundra Serbëve të organizata Kombeve të Bashkuame që ishte në Gjenevë në të kohë, para se të vinë me arrestua, këta shpetojnë, organizata Cerner Ruka, Dora Zez, që i thonë Shqipë, shpetojnë, kthehen, regjimi Zogut i përkra dhe e caktojnë njanin prift në fshatin e Gurzit dhe mbaj me në qysh i vogël, 6 vjeç, kur shkoj aty, thot e le një Gasprin të lirë në vinë, thot e se kjo është djali urt, mi epte diqka, po më duke i se më vlerëson të e kupton, shkoj të vorri që e ka, edhe në liber ka i fotografit ti, e puthi, largohem, nërsa Shtefen Kurtin që shpetoj regjimit sërbë, dhe mbrojti Zogu në 71-shin e ekzekuton e Enver Hoxha me dishmitar falso, po para kësaj kishe, të kupën në moshën 70 vjeç. Atëherë, vazhdoj ecjen të ata burra tjerë, ku një nga ata në 70 haqja im të pushkatuam 11 vetë dorë për dore, me duke i gani se sin kor ata më thoshnin gjithë. O vlezër shqiptarë, si na vratë me të pa drejtë, në nuk deshtem as ma pak, as ma shumë, veç se ato
që Zoti ja garanton njeriu të bashkë me jetën, lirinë e fjalës, lirinë e lëvizjes, lirinë e besimit fetar, lirinë e pronës private dhe kufit e hapur, të cilet sistemi mohoi dhe tani i riktheu. Unë i paft për të lanë përgjigje, sa ata kishin plotësisht drejt, edhe të pa vetën më i dobë se gjitha ta, largohëm me shpejtësi, shkoj të maqina dhe shkoj për në mahmurës të njerëzit e gruas ku do të fleja. Pak disi i trishtuam, po me një busqeshe i qik formale, marrën telefon familjen, se për tre ditë do kthesha dhe me dashuri u shprehem se shpejti do të kthehem. Djali më thot, bashkë me varzat, bab, ti do të vish në Amerikë, po ne kena qef mardhe në Shqipëri, e kupton, për të patje, që do të vish ka shpejt në aprit, do të vim edhe në Shqipëri, ju do të vini. Atëherë hangrën buk, u bom gati me fjet, njërzit e gruës, ranë me fjet, unë i them, se nuk më zhite gjumi nga ky fartrishtimit, do shodhe i qikë në televizion, se të një ka shumë kanale private. Ishte ora 12 e nasë, tu pa në televizion, del një figurë që unë e kisha harrua 10 vjetë pa e parë, po një nga përfaqësuesit më të të mërshme të terrorit shqiptar, gruaja diktatorit Nexhmia Hoxha. Çuditërisht, në shikim të parë e qetë, me një makjazh të bukur për moshën, por kur filloi intervjun, me një herë shpërbohet dhe del ajo që ishte. Fillon dhe thot se duke mbrojt burrin e vetë dhe sistemin, që nuk është sistemi dhe burri im të kësi, po janë armiste klasës ata që bëjnë burrin tem. Pra, çuditërisht, si kjo përbinëshe me tre fmi, tre ulad, tu dit për 50 vjetë, se që kishte bë kombin shqiptar, mos të avrit të i qik nërgjegja, dhe mos të kërkote falje ose penes, por, si shtot shpali, zonësin e djalit s'ka shkollë që ta kthej. Kjo i përkote i takon asaj shtrese, dhe më thonë, ta man djali vërtet, atëherë mylli televizionin, shkoj të flej. S'mëzin të gjumi, qohem, lanin letrën në tavolin, që mos më kërkonin njërës të gruës, i hypi maqinës dhe nisim të kisha është në rautën laqë. Mahmura është laqë është 10 minuta me makinë. La veturën të Palati Kulturës Laqit, nuk doja të shkoja me veturë kam, duke bisedu me shajtin nga gjimnazi ku kisha marru e dikur, sa aty në rënës të malit, shkoja atje, thëm një lutje, ulem poshtë. Si së të theksova, ose e kam theksuar gjithmonë dhe në liber, Shtetet e Bashkuara të Amerikës i kam model demokracisë botërore, se janë. Tështi, para Zotit, ato nuk i vlerësoj. Zotin vlerësoj të parin. Sepse, unë Mahmura së Tiran, 20 minuta kam dhe në shteta si Shtetet Bashkuara me jam. Unë disha me shkullet e ambasatë amerikane me prek me dorë dhe me ma hek këtë angth. Por realisht, Zoti se ka lanë atë drejtë Shtetet Bashkuara të Amerikës, për ja ka lanë shërptorëve të vetë, shajti që në nua, dhe që atë moment e mrapa, miku ku antë mu largua. Këto ishin relatat e faqes 61. Këthemi prap ke Burgu. Ju keni pasur një mik të mirë, kemi folur në emisionin e parë Gjelat Koprenckën, po në atë kohë ju i një dënuar dyherë. Kush e ka njohë Gjelal Koprenckën, unë e kam njohë të mirë dhe është njeriu ma influencues dhe gjurmëlens të personi im. Është një njeri jashtëzakonshëm, është simbol i përsekutimit shqiptar, me një qartësi të veçantë për politikën botërore dhe politikë në veçanti atë amerikane. Kur thua amerikane është kuptot kulmi i politikës, e kupton, politikës më të drejtë. Ai burrë i bën një letër kur u dënua me herën e dytë Ramiz Alis, tu e menu i fije më liberal, tu të regu gjithat liga që i ka bërë kombit e në Vërhoxha, disa faqe letër formal,
një akuzë gjallë. Si e mori Shqipërinë, si e shkatroi, si shiti Kosovën të serbet, vetëm për të majtë pushtetin, dhe si do të dënoj historia nesër, dhe kush është Amerika dhe si ka mbaruar komunizmi, çështje kohet është, jo në Shqipëri, por në të gjithë botën, dhe do t'jenë Shtetet e Bashkuara të Amerikës ato që do sjellin demokracinë, edhe do t'jenë po Shtetet e Bashkuara të Amerikës ato që do japin Kosovën Shqipërisë. Ajo që ndodhi realist, tip profetit, një diçka tjetër, që edhe sot e kësaj dite me përshkruajnë ajo natë, mbasorës 12, kura ishte dënuar me pushkatim, unë dëgjoja gjithmonë, kur delte në banjo, me zinxhirët lidhën, se ishte një formalitet nga presidiumi i kuvendit popullor, se edhe mund t'a falte jetën. Kur e nxorën për t'a pushkatuar, ato fjalë të tmerrshme dhe të paharrueshme, kur tha, lavdi Zotit dhe lam të mirë o shokë, se nuk shihna ma kur. Ata e quen e pushkatuan, mua, Irfan Vrionin dhe Eduard Vatën, 12 ishim nga grupi, që na qoshin me qendrim si matash për i qik, na qonë Borrell, dhe mas 3 ditë që në Borrell me fusin Biruc, me i protek skot pëse ke kërsit kamt një muaj, po një muaj ke pushim për mua se i te verë, atere nuk ishte eftof Biruca, kur mas 7 ditë hapet dera dhe me nëzirin një një dhomë atje, po si ishte ora për të dalën banja, kur mi apin ishte drejtori kampe burgjeve, mi tatë bara. Mjep një 10 fotografi, momente dhe këto nga matë mershme të jetës time. Ato ishin të ekzekutimit Gjelalit. Ishte e para një pyll me projektor i lidhun me i litarë. E dyta ishte qëdhimi me plumba. E treta duke rënë dhe gjaku duke dalur. E katërta i rënën në gropë që kishte për para, mas në imbulimi në gjysë, mas në imbulimi i plotë. Atëherë, je purë dhe në i thotë, qojnë në bashkë me kryetarën e degës Borrelli, qojnë e kytë maskara në Birutë, se kytë përfundim do kënë gjithë armisht e poplit. Kjo është përgjigje pyetjes me këte. Figurët malë e humbi një nga shokët ma të shkëllqyrë tjesë time dhe Shqipënia një herot vërtetë. Të dhimshme janë këto ngjarje dhe aq më tepër për juve që keni qenë i ri aty, keni hyrë një djalë në moshë të re, sportist. Si ja bënit, si përballonit jetën kur kishit nevojë dhe për një kafshat bukë, për një cigare? Gani me thonë vërtetën, si thuti janë është djalë i ri, kur njerë ju, se ashtë ona shpirtënore që e mërshim nga njerës të pregaditur, por ashtë edhe ona tjetër mës një materiale që njëri ju do të shqehet, se e ka thënë Zotja ta, kur shikon që jenë kulmin tanë, edhe për të arsimua, edhe për të punua, e t'izolohesh e t'presish për i co bukë, sa kite burat atilë që kishin bërë 20 vjetë burkë, edhe kur në vite kushin takim, u kishin dek familjarët dhe kapshin për murë, kur esin për të shkuen bëja, do jetu jepi i diçka thoni një a, pse? Si Saming Danglia, Korqar, 20 vjetë burë kishte bo, burë jashtë zakonshëm, Osman Kazazi, rrëdh 20 vjetë edhe ai, Tiranas. Pse nuk e merë, nuk e marë se ma mësu barë ku pa ata tashtë dhe pëta ha duhet prapë të kemë herë tjetër. Nërsa unë isha ndryshej edhe të mërshme kur me ndoje, a thot të dvi ku shkët muaj mbi co bukëshu i urinë ose një cingare duhan mos të mikin me një kresë. Por, duhej mi duruaj gjitha këto. Me gjitha të e juve, kini silë një liber, pra kini të reguar jetën të uaj, kini të reguar jetën e bashkëvusëve të tjerë, është një liber që ka dhimbje, pjesërisht është dhe liber që mund të bësh edhe film, pas e nga mënyra si kini përshkruar dhe njare që ka ndodhur, me ndoj se ka vlera. Zoti Undimovi, kryuat familjen, dollë nga burgu, Zotin andimove gjithë shqiptarve që në 90-ën u përmbys pra ajo regjim, dhe morëm rrugët e Evropës, ashtu se gjithë tjerë dhe juve shkuat në Evropë edhe ma ndenjë në Amerikë. Largimi im nga Shqipëria kur vendosa,
se isha i lodhur nga një, me thamë drejten, doja i farqetësit, e ndija që nuk kisha shumë forcë mu përplasë, se mirë ishte të rria në vendin time, kupton, dhe të vazhdoja aktivitetin politik për të bojnë diçka të mire, kupton, por kështu ma thamenja, kështu bona dhe përsëri nuk jam pishmane, kupton, se ja duhet mirën Shqipëris dhe mendoj për Shqipërin që ta shohë si Shtetet e Bashkuara të Amerikës, se është populli jonë, kombi jonë, edhe gjithë botës, jo vetëm Shqipëris, modelit Amerikan. Largimin e kisha qef që të vija nga një vend përëndimor për në Europë ose në Shtetet Bashkuara të Amerikës, edhe erdhën rrethana që rash nga Greqia. Realiteti është, kam gjithmonë thëmë, duhet thëmë të vërtetën, vendet e Balkanit kemi qenë në kontradit njëni me tjetrin. Ashtu si që kanë qenë edhe vendet e Europës, civilizu me francesë, me gjermanë për Alsas-Lorenën, italianët me austriak për pjesë të veta, nërsa na kena pas konfliktet tona me grekët, por realisht, kur kam gajnë unë, ishte 20 milioni shqiptarë në Greqi, që punonin, shqiptarë bolt mirë që kanë punon me dirës balit, ka pas dhe shqiptarë negativu, si kudo që ishin, por unë, për popullin grek, nuk kam në i nate, kupton, qarqet politike, mas ne i nërëshon puna, ka qarqet politike të e për të këshia që influensojnë negativisht, po s'du të nga të ruë qarqet politike, edhe po tjetë mëndimi im, e kam që vetë misi duhet mes popojve, e sidomos sot në kohë, paqet drejt unifikimit të Europës, ku mund të largohen ato gjonat dhe këta njerës që ufrynë këture gjonave, kupton, mos më kujtu ato të kësia, po më kujtu atë mirat dhe me shku drejt mires, me nimim. Kër u largoha për në Shtetet Bashkuara të Amerikës, atë mëngjes shtatorit, i ka me dy gjera në shpirt për Europën, me alergji dhe me nostalgji. Me nostalgji ishin tre levizit shokë të herë, të shkelqyër që kalova në burg me ta herojt vërtet, dhe tre levizit giganteske që i dhanë qytetrimit botëror, qytetrimi europian, humanizmi, rilindja italiane dhe iluminizmi. Nërsa alergjia ishte që mos u përsërit ma nazizmi, fashizmi, dhe komunizmi, që e dërmonë botën, e shkatrunë botën. Pra, mos e ardhë ma botës, shoku i Mussolinit, i Hitlerit edhe i Enverit. Kur erdhë në Shtetet Bashkuara të Amerikës, nuk e mendova Amerikën një parajs ekonomike, por e mendova të vite që edhe i lirisë. Nuk e mendova se do vinë esër edhe kur gjenj gru në bashkëshorten, do marrim një thesë edhe në dy ante do të mushim me dolarë. Për mua ishte vetëm veja kamë, qoftë malë, qoftë fushë, qoftë qytetë, të liria, të statuja lirisë, të demokracia amerikane. Dhe s'kam asë një zhgënjim. Ç'është Amerika për ju? Amerika, pas Zotit, pas familjes, është një diçka e veçantë, për mua dhe për gjithë njerëzimin. Qysh se ka dalin skenë, në luftën e parë botërore, në luftën e dytë botërore, ajo ka shpëtu Europën dhe botën. I ka qliru, ka pronë demokracinë, e qliruj edhe nga fashizmi, nazizmi, edhe nga komunizmi, edhe vazhdojnë sot nga fundamentalizmi islamik. Pra, e aqë më tepër edhe për Shqipërinë kohë të funit, për Kosovën që jëndimoj, e në animon në demokraci, pra anë shpres për popujt e shtypun dhe që fridzum dhe të sklavrum. Neve si televizor vazhimisht i kemi ndjekur aktivitetet e komunitetit shqiptar këtu në Michigan, edhe ju keni përshkuar edhe në libër disa prej tyre, ju keni qenë aktiv, keni marë pjesë, keni folur, keni sjell mesajet tuaja në për fjalimet që keni mbajtur vazhimisht, ka pasur aktivitete në kishat, në kishën Pale dhe në kishën e Zonjës Pajtore. Cili është roli i dy kishave katolike këtu në Michigan? Në përgjithësi, si në shekuj, është rol pozitiv.
si në ata komtar dhe në ata shpirtëror, mundohen më ngjallë vlerat komtare, kanë protestu gjithmonë, kanë organizu komunitetin, për të shku deri në Washington, për çështjen e Kosovës, Shqipërisë, si tani, si në kohën e komunizmit, kur ka qenë, për drejtat njerëzore, edhe tash i për rujtjen e gjuhës, të vlera, të martesat, të njëna, të tjetra, pra e shikoj rol pozitiv, rol të mirë, rol hyjnor. Zotë Gacë, për falemderit, si ndjeni që tash libri ka dalë nga botimi? Gani është një knajsi për mua dhe nuk e di se sa ja kam arritë qëllimit, por shikoj se e kam shikuar librin, e kam parë, se ato që janë gjëra që dalin nga shpirti. Pra, i shikoj gjërat dhe kuptohet në libër, si shumë gjana kuptohen dhe janë të pa me sytë e shpirtit, jo vetëm me sytë e ballit. Sepse Zoti ja jep drejtën gjitha gjallësave, qoftë aty në që fluturojnë, qoftë aty në që ecin për tokë, qoftë për ujë, ti shikojnë gjërat me sytë e ballit. Nërsa të njeri që është në shëmbulltyrë ti kuptoj edhe ma thellë me sytë e shpirtit. Aty ma shumë fletë shpirti, se sa flasin ato që shihin, e kupton, ato që janë provua. Ku mund të gjenë lexuesit librin? Librin mund të gjenë në numrin e telefonit tim, mund të kërkojnë, dhe në vendin që kërkojnë, unë dërgoj librin, e kupton, dhe është i zilëshëm këj problem. Ajo që kam bërë përshtypje është titulli i librit Parajsa në shtetin pa Zot. Çka ke dashur të thuash me këtë titull? Afërsisht, Zoti Gani, kjo është e kuptuame se jemi i pari shtet ateist në botë që kemi hjek fen me ligjë. Dhe krijuame atë përshtypjen se tashtiu arrit parajsa. Kur t'hiqet Zoti, ai që pengon zhvillimin real, atëherë populli do shpëtojnë. Pra, pengesa e zhvillimit e përparimit, qoftë material, qoftë shpirtënor, qoftë ekonomik, është Zoti. Dhe ti e ke jetu edhe unë si imi të asaj kohë, ne e pame se ku përfundoi kombi pa Zot. Dhe ku janë ato kombe që kanë Zotin, shi Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku e kanë një nga pikat e para në kushtetutë. Na besojmë në Zot. Pra i ka pengua kjo ose Europa përëndimore, i ka pengua besimin Zot ajo. Pra, ajo është më tepër në thojza, parajsa në shtetin pa Zot, pra ironike, pra është shtet dhe popull në shkatrim. Pra sistemi komunist duke menduar se do shkonte në parajsë, shkoi në ferr dhe... Eksakt. Zoti Gacper, unë kam patur fatin e mirë që të jem disa herë në kontakt me juve, dhe mund e them dhe për teleshikuesit, kjo është opinioni tim, por mendoj se edhe shumë njerëz këtu në komunitet e kanë këtë mendim që për juve se ju jeni një person, megjithëse keni vuajtur terrin komunist, jeni një person jashtëzakonisht i sjellshëm, jeni një person tolerant, jeni një person që jeton një kohën ashtu si duhet, ashtu si është, dhe nga vetë toleranca që keni patur dhe keni fituar edhe respektin e gjithë komunitetit këtu, jeni një person aktiv. Dhe jeni një person që vini nga një shtres që regjimi komunist i ka persekutuar, vrar, internuar në mënyrë më mizore. Zoti ju dha shëndetin, Zoti ju nxori me shëndet të mirë dhe mendje të kthjellët nga burgu dhe juve sollët për shoqërinë shqiptare. Dhe veçanërisht mendoj se ky libër nuk është për shtresën tuaj, por është edhe për shtresat tona që ishim në pushtet në atë periudhë. Dhe duke qenë që keni sjell një vepër të mirë, keni sjell tregimet tuaja të jetuara, mendoj se, dhe si intelektual që jeni, mendoj se një mesazh i juaj për veçanërisht për brezat e rinj do të ishte shumë e vend. Mesazhi im gani është ky. Shqipëria, ato 50 vjet,
ka qenë një burg i madh, 28.000 km katërore për gjithë. Për ne, mua e të tjerë, ka qenë burg më i vogël, më i kufizuar. Pse burg i madh? Kush ka pasmen në kry, ka qenë burg i madh, se si shte i garantuam kërkush. Kur ti ishe i detyruam dhe në pushtetin shkallët më të naltë dhe ishe, do, nuk thoi ata që njëje, për do thoi ata që thot lajna e partijës. Tashti, gjithkush ka kalvarin e vetë në jetë. Jeta ka pjesë të veta të vështira, sa në luft, ka dhe pjesë të veta më të amla. Unë them që çdo shoqëri njerëzore, çdo familje, çdo individ, duhet sparit të kujtoj se është një më i madh se ai gjithmonë, nuk është ai që bën gjithçka, ai më i madh është krijuesi. Duhet që Shqipëria të menoj mirë se është vend i kastriotit, i herojt kombëtar dhe heroj Evropës dhe duhet të ndjek rrugën dhe shemullin e ti. Ashtë pjesë Evropës përëndimore dhe mik besnik i shteteve të bashkume të Amerikës. Pra këto tre gjona duhet të kihen parasysh. Për mendimin tem, të cilat, si që i mendoj, ashtu i veproj dhe i zbatoj për vetën time dhe ja rekomendoj familjes time, se deri aty e kam, si me thanë, forcën në fillim. Edhe shokëve të mi, naturisht, kur rrim e ta. Duhet me ndua se djalli nuk ka vdek. Pra, ne e provumë në pushtet për 50 vjetë dhe gjitha vendet tjera diktaturë. Kur djalli nuk arrin me ta marrë shpirtin me lunë, përdor format e sofistikuame. Edhe këtu ku jemi, te demokracia më e përporuame, duhet pa djalli si vepron edhe në familje, edhe te fëmia. Tashti shikohet një diçka. Si që thash, përdor independencen, përdor lirinë të prume, atë liri që shputet nga Zoti, si abortin, marrëdhëniet kundra natyres, burr me burr, grua me grua, divorcet, flikështin, për ta shkatrua shoqërinë njerëzore, i lutarin. Pra, na du të thomin dalë këtu në gjonave ku kemi mundësis. Qinë familje, si të votat, kur të vinë puna, si në çdo drejtim. Pra ti shkojmë rrugës mirë, rrugës moralshme, aty në vlerave shqiptare dhe botnore, edhe vlerave që të thash, Nën Terezës, Skënderbeut, e tjera, e tjera. Pra, Zotë Nigani, dëshiroj të mbylli, duke falendërua Zotin i herë, që na krijoj mundësin Shqipëris, mua, ty dhe gjithë se cilit, për të pa lirin realisht, me sytë e balit dhe sytë e shpirtit, për ta zbatu dhe influencu për pozitiv sa të mundi dhe për t'i thanë Zotit falemnerës, Zotit bekoft Shqiprin, Shtetet e Bashkurat Amerikës, ne dhe mbar njerëzimin. Falemnerës shumë për intervjuun. Falemderi Zoti Gasper, të ndërruar të leqekues, ju falemderi dhe ju për mëndin dhe Zoti Gasper së shpeti do të bëjë pronovimin e librit të në komunitetin shqiptarë. Mendoj se është një libër që do të pasuroj biblioteka toja në shtëpi. Gjithashtu ju bëj thirrje të gjithë personave që kanë qenë dhe vinë nga shtresat e përndjekura politik, dhe të bëjnë pjesë e emisionit që televizori shqiptar ka çelur për ju, Dhimbje, Lodhë dhe Shpresë, pasi mendoj se nuk do të jetë vetëm një emision që vjen për shtresën tuaj, por është një mesazh që t'ju lejmë brezave të rinj që demokracia ka ardhur në vendin tonë duke derdhur gjak, duke bërë burgje e duke bërë internime të panevojshme gjatë kohës regjimit të Enver Hoxhës. Mirë takofshim në emisionin e radhës dhe ju mirëpres.